Entuziazmi i banorëve është i pranishëm në çdo takim të kandidatit Partisë Demokratike në Bashkinë Vaudejës Zef Hila. E tillë ka qenë pritja edhe në fshatin Shelqet. Kandidati i PD-s është pritur me entuziazëm dhe me një garanci përfitore në zgjedhjet e 21 qershorit. Kandidati Hila, gjatë fjalës së tij para banorëve, deklaroi se tashmë janë gati projektet në gjitha fushat për zhvillimin e zonës. Shumë shpejt do kemi një projekt, një projekt i cili do të përfshijë të gjithë sipërfaqen e tokës bujqësore, jo tashmë të Shelqetit, por të gjithë bashkisë së madhe, bashkisë së Vaudejës. Pronat publike do jenë prioriteti numër 1 në bashkinë. Në bashkinë e madhe që do të jetë pjesë e zgjidhjes problemeve tona, çdo banor do të pajiset me certifikatën e pronësisë me 0 lek kosto, sepse të gjitha do mbulohen nga administrata. Të pranishëm në këtë takim, kryetari i PD Shkodër Amis Shobaj dhe kryetari i grupit të punës për Partinë Demokratike Gjokull Dedaj evidentuan rëndësinë e këtyre zgjedhjeve dhe mundësinë reale për zhvillimin e zonës. Mos i jepni kartat e identitetit që t'i thona stop deformimit të vullnetit të popullit. Të gjithë, jo vetëm votën për kandidatin e Partisë Demokratike Zef Hilen, por edhe për Partinë Demokratike, që t'i japim mundësi Partisë Demokratike dhe forcave djathta të përmbysin sa më shpejt kët klik që po na çon drejt gremins. Në anën tjetër, ne shohim një fushat demode, një fushat primitive të kundërshtarëve tan politik, të cilët janë tashmë çorientuar, janë të bindur edhe ata vetë që e kanë humbë kryetarin e bashkisë. Jemi të bindur që kjo bashki në një kohë shumë të shkurtër do të ndryshoj faqen, duke filluar nga qendra e bashkisë. Banorët në këtë takim kanë garantuar mbështetjen maksimale për kandidatin e PD-s Zef Hila. Pa të garantoj në emër të marrë fshatin Shelqetit, po flas sepse i ndi për ditë e flas për ditë, do të kesh një fitore bjellë se në Shelqet, si do të habitin shumë tjerë. Dhe di me të një gja që unë kam besim të Zef Hila, duke votu për Partinë Demokratike dhe për Zef Hilen. Ne nuk votojmë për Zef Hilen edhe për Partinë Demokratike, por votojmë për veten tonë, për të ardhmen tonë, për fëmijët tonë. Por që ditë më atë kundërshtarin, që e shumë, dhe muhabet e këtë, ata që ditë më të pa punë tuje e herë. Shpre e jonë jetë timor Zef Hila.